përshëndetje, mirë që erdhët në kanalin tim, ton, e kemi bërë një... Jotja, shjotja. Oke, okay, rrash, falemderit. Sot nuk dhe bëjmë vlog, që të quajtë vlog mas, po dhe bëjmë një Q&A, e prapë se prapë në vedo i quajtë vlog mas. Ne i keni kërkuar jashtë mas e këta videon, edhe thash që këta videon dhe mbaj për një dit që nuk dhe kem absolutisht asgjë që t'ju tregoj, kështu që erdhi ajo dita. Kemi këtu guest star Milon si gjithmonë, po shikoni diçka të zezë televizet, është Milo. Mund t'jenë 200 pyetje, 180 janë po i njëta pyetje si jam njërë me Clyde-in, dhe ju mbaj suspense dhe e përgjigjem të fundit këta. Plus, nuk duhet ta bëni skip videon, plus kam shumë këtë i them të më bëni subscribe, mos haroni të në bëni subscribe, se kjo gjerneve në ndimon, edhe një like, edhe një follow në Instagram, që ma haroni fare në Instagram, jo a kam thënë shumë herë. Në ndimon kjo gjë, që të mundemi të bëjmë shumë vite dhe më të bukura. Sa vjeç jemi? Unë a jam 24 vjeç, do me thënë mars bëjmë 25. Unë jam 25. A? Se je? Jam 31 vjeç. Pyetja tjetër që më keni bërë të gjithë është kur mendojmë të bëjmë me bebe. Mendojmë të bëjmë me bebe? Ja, kemi këtu. Si fillim kur do jetë momenti të bëjmë me bebe. Për momentin e kemi një bebe, që është Milo. Edhe na mjafton. Thjesht është puna se duhet të krijojmë, si më thënë, gjendjen që... Kushtet. Kushtet, e më mirë. Edhe desha t'ju them një gjë, mua nuk më jep besë kjo pyetje, se unë kam zgjedhur të kem jetën publike dhe e kuptoj që është pyetja më normale mbasi martohesh gjithë të thënë kur do bësh kalama, por në përgjithësi nuk ka asnjë pyetje shumë, nuk e di si ta them fjalën që për shembull mos ja bënë njerëzve, sepse nuk e dim po tjetri mund të bëj kalamat. Edhe mbasi po i bëre këtë pyetje tjetri ndihet keq kur ja bën këtë pyetje. Prandaj do ishte më mirë mos ja bënit njerëzve këtë pyetje, sepse nuk është për të gjithë normale që duan kalama ose që munden të bëjnë kalama. Unë nuk e kam marrë për keq, po ja jap si këshill në përgjithësi. A do vish ndonjëherë në Kosovë dhe nëse po kur do vish edhe këtë pyetje më keni bërë? Nuk kemi erdhur kurrë në Kosovë. Kemi shumë qejf të vim në Kosovë. Po kemi shumë qejf të vim në Kosovë. Je më e mira, faleminderit. Clyde është më e mirë, faleminderit. Faleminderit. Çfarë është gjëja që nuk të pëlqen te Clyde? Dani përgjigje tani vërtet. Bani më përpara ti ta pyesni çfarë të pëlqen te Clyde se sa. Jo, nuk ka çfarë vërtet. Gjëja kryesore që mua nuk më pëlqen te Clyde është që truria i Clyde-it funksionon shumë ndryshe nga imi, edhe që i mendon gjërat shumë para meje, edhe gjithmonë del fjala e Clyde-it, edhe kjo më jep shumë bezdi sepse gjithmonë them po pse s'ta dëgjova fjalën, edhe gjithmonë nuk ja dëgjoj fjalën e gjithmonë del ajo që thot Clyde-i. Kjo më jep bezdi. Që ka një tru që shumë të zhvilluar se imi me sa duket. Të rëmë zem. Të fortet jam kingun, Milo. Hes këtu të baba, hes të baba. Mos rrim të madhë. Alma na pyet kur ke shkuar për herë të parë në Itali. Në Itali kam erdhur për herë të parë... Para 5 viteve. 2015 më duket, po. Artemina më thot ku do festoni këta vit, ndrimin e vitit? Atëherë dim ku festojmë Krishtlindjen, ndrimin e vitit akoma nuk e dim. Krishtit për Krishtlindje jemi në Londër. Me që nuk kemi ba edhe muajin e mjaltit. Pëlqen Coca-Cola? Kishte futur gojën te Coca-Cola, ore! Lina aty ti, lina akoma aty. Sille këtu Coca-Cola, nuk do e pi, po ta lem brapa të paktën. Kush të ka edukuar kaq shumë? Mami me babkën. Në këtë pjesë do them që kemi super shumë pyetje dhe nuk kemi mundësi të përgjigjemi të gjithave, se do dalë 7 orë video. Kam një pyetje që gjithkohon më thot si ka mundësi që je kaq pozitive. Si fillim të them që nuk e kuptoj këtë gjë që thoni, nuk e kuptoj pse më thoni që jam pozitive. Edhe unë, ti njëri më i negativ në botë, që njëvë. Nuk është vërtet. Njëvë, nuk mu të bakla. Po mirë, okej. Bane ti. Dijoni, ajo gjë që juve që thonë që në pozitive, e di qarë mendoj una që thojnë. Psikopatia. Una jam psikopat si njeri, jam pak e qmendur. Do me dhe nuk jam për hapje, po jam aty afër. Edhe mendoj që kjo gjë në video përkthehet si pozitivitet. Pozitiv jemi të dy, se jemi tri, mendojmë se jeta është e gjatë, mendojmë se nuk duan miliarda për me
që janë njerëz të lumtur. Un jam shumë pozitiv, akoma më pozitive kur harxoj lek për shembull. Atëherë nuk fluturoj, në qe. Po, unë jam i stresuar, kështu që nuk. Jo, po ti ke mua o zemër, çe pse stresohesh ke mua? Po, që më harxon lek kam. Jo, jo, jo. Ardita më thot, mashallah, je shumë e bukur, të dy shkëlqeni. Faleminderit. Ku jetoj? Ta themi edhe këtë që ta heqim qafe. Jetoj në Itali, në një provincë të Modenas. Modena është aty të rethet e Bolonjas, prandaj unë ja u them Bolonja. Nuk po ju them shumë informacione, që mbase po e shohin këta video hajdutët që mu vodhën shtëpinë edhe vin prap ose vin të tjerë, kështu që e le me kaq. Këto janë nga Neguash shtëpia. Gazmen Gazi thotë je një vajzë shumë e mirë dhe motivuese, babi ti e ke shkruar. I Iljazaj më pyet a do doje një qen tjetër? Po. Jo. Pse? Pse Milo është qeni parë dhe... Edhe i fundit, a? E i fundit, po. Mirë, do shofëm, po do kemi obor, mund të marrëm edhe një tjetër. Që po? Të luaj me Milon se gjuna. Aha. Melisa, më pyet kur e ke bërë vitin të ndë të parë për YouTube. Vitin time të parë në YouTube e kam hedhur në datë 23/10. Dhe me thane pak e po bëjemi një vit që kemi postuar video, jam shumë e lumtur. Se nuk e kam pritur që dëhec të këshu ki viti edhe është te përsu shumë wow e madhe për mua gjithë kjo që ka ndodhur. Nuk kam shpresuar asë ndëruar kur që brenda një viti do kem edhe 15.000 subscriber e 10.000 follower në Instagram. Pak para gushti që bëm 1.000 subscribers në YouTube, më tha Klajdi gushtin tjetër sa me ndonë që do jemi bërë. I thash una e 3-4.000 base deri në gushtin tjetër. Edhe tani është dhjetore jemi 15.000 edhe është te për wow për mua kjo gjithë. Se them më ndjekën njerëzit, vërtet njerëzit më ndjekën. Wow, faleminderit. Me sa duket. Andromena, që pas ke edhe një emër super të bukur, më pyet çfarë shenjë horoskopi jeti me Klajdin. By the way, ju dua shumë edhe jeni më të mirët edhe neve të dëmshëm. Una jam me peshku, ose më mirë peshkalqeni, do thosha. Jam peshore. Klajdi është peshorja. Dre pik nusha, na pyet cila gjëja që acaron më shumë të njëri tjetri. Është momenti ja të shkëlqesh, vazhdo. Jo, më acaron të Angela kur për shembull fiksohet te diçka që nuk ndigjon, thot marovi filmin, kështu du ta bëj kok fort kot në një herë. Klida më pyet, çfar puni bëje në Greqi? Atëre, në Greqi kam bërë edhe babysitter që kam bajtur kalamaj kur kam qenë në universitet. Kam punuar në një bibliotek, sepse për këtë gjë kam studuar, po i përgjigjem të dyja bashkë se edhe më keni pyetur që kam studuar. Kam mbaruar një degë që nuk ekziston në Shqipëri, që ka të bëjë me bibliotekat edhe me muzet. Me degën time unë duhet të punoj ose në bibliotek, ose në muze, ose në arkivat. Arkivat e shtetit, arkivat e një spitali, arkivat e çdo vendi. Një avokati mund të punoj në çdo vend. Edhe në Greqi punova në një bibliotek të një universiteti privat dhe atje shërbeja nxënësit edhe profesorët me gjërat që kishin nevojë. Edhe mund të them që më pëlqente tepër ajo puna. Edhe më kishin kërkuar të vazhdoj punën, të ri atje edhe të më bënin kontratë, po una duhet do vija në Itali. Kështu që edhe pse më kishte pëlqyer, nuk mundesha ta vazhdoja. Në këtë pikë do them edhe për një koment që lexova sonte. Nuk e di po e ke parë. Te një vlog mas më ka shkruar një vajzë se unë me Klajdin bëjmë shaka për lekët. Fundja fundit është edhe si tip shakaje, okay. Po. E më ka shkruar një vajzë që femër shqiptare klasike që varet nga buri vet, edhe që edhe për me bler të mbathjet, duhet të marrë lek nga buri vet, pse nuk shkon gjë një punë diçka të tillë. E unë nuk e se nuk dua ti këtë gjë një punë. Kemi vajtur në çdo vet me Klajdin që unë të gjë një punë, thjesht nuk ka dalë rasti akoma. Edhe nuk varem nga buri im, se nuk e dini juve po unë fitoj lek nga diçka tjetër apo jo. Nuk e di pse shkojnë e komentojnë të njerëz, nga e marrën guximin të më thënë mua pse varesh nga buri jot. Edhe sikur unë të varem nga buri im, nuk është problemi jot fundja fundit, është problemi im. Mjafton që ti nuk varesh nga joti. Edhe vazhdon jetën tënde normalisht. Sa fëmijë doni të keni? 3 cop. 1. 3 cop të 3 çuna. 1 cop goc. Agnesa Dorontina më pyet kush mendon se është mosha ideale e një fëmije të mësoj për marrëdhëniet seksuale. Mendoj që mosha ideale në këtë periudhë që po jetojmë e në këtë kohë është 11, 12, 13 vjeç, që prindri duhet ta marrë kalamanin më njani dhe ti sqaroj çdo lloj gjëje që ka të bëjë me seksualitetin. Çfarë vendi jetoja në Greqi? Jetoja në Athinë. Alda më thot që Angela të admiroj shumë si tip që je yll, të ndjek dhe në YouTube e je super. Të puth. Një vajzë më pyet
Si, tani duhet të përgjigjesh ti, okej? Më pyet, si ta bëj burin tim të më çojë për shopping shpesh herë? Atëherë, unë e çoj për shopping se më dhimbset. Se rrim që t'javën vete shkreta, edhe në basë si viktime. Jo se kam qefti ki për shopping, se më kam qefti në shpi, se jam gjithjavën jashtë, po kuptoj që Angela është gjithjavën brenda, kështu që o zihemi, o dalim për shopping. Keni ndonjë të përbashkët ti dhe Klajdi? Besoj se do kemi ndonjë gjë të përbashkët që jemi lidhur, po tani nuk e di kush mund të jetë ajo. Këtë po ma pyet Tea. Përbashkët kemi shumë gjëra për mendimin tim. Çfarë? Kemi shtëpinë që jetojmë. Kemi pak a shumë idea në, si më thënë, në mendje, për shembull, edhe YouTube-in e mendojmë të dy, pak a shumë një lloj. Një vajzë më thotë keni dëshirë të keni fëmijë binjak. Unë nuk e di po do e nxjerr dot njërin, jo të nxjerr dy bashkë. Një gjë, po Angela do baj dy binjak. Ha thoje, ha nxjerr. Dhe tani punot me dy binjak, lere fare, shkoj direkt në pension Angela. Marisa Preka më pyet kush është ngjyra ime preferuar, e zeza. Si shpirti jo. Cila është produkti më i shtrenjtë i make-upit që ti ke blerë dhe sa ka kushtuar? Nuk mundem ta di këtë gjë. Ulta Beauty. E thuaj, nxjerr, s'nuk do tra. Në përgjithësi, shumica e produkteve të make-upit që blej janë të shtrenjta në përgjithësi, jo gjithmonë, por në përgjithësi janë të shtrenjta dhe bazohen aty te pezjeçja për produkt. Letak 15, thot Angela, kur dilni për të shëtitur, nuk merë një milën, të gjithë marrin qëngat e tyre, ti jo, I love you. Të ju sjaroj diçka për milën. Ashen qenë shumë i mirë, që nuk nga cmon ase dhe një njeri, por, kur dalëm jashtë, neve normalisht të marëm në mëngjes. E nxerëm në me thanë në mëngjes, para se të dalëm ne tikëm në supermarket ose në një qendër tregtare, se në supermarket nuk lejojnë qenë, te qendra tregtare nuk lejojnë brenda te dyqani qeni, e në restorante nuk lejojnë qeni, kështu që nuk kemi mundësi ta marrim shumë vete. Po Milo ka një gjë të keqe, entuziazmojt tepër kur shef një njeri në rrugë, edhe i hitet sipër, edhe tani është bërë i madh, edhe nuk e se mundemi ta kontrollojmë shumë mirë këtë gjë. Kur dalëm, Milo, çardo njeri që shef, bën kështu hop e i hitet sipër. Edhe i arrin deri këtu njerëzve, që janë shumë i gjatë, edhe ka njerëz që qeshin, e lëgatojnë, ka njerëz që kanë bezdi. Edhe nuk është unë e lehtë ta bëj këtë gjë, por nuk e ndaloj dot, kështu që nuk mundemi ta marrim shumë jashtë me vete, derisa ai të qetësohet edhe mos i hitet njerëzve sipër. Kesi, qa ke më pëtë kur këtë qarë për hetë fundit, nuk e di qëfar. Dje. Qaj gjithë ditë në të me qaj. Shof një video qaj, shof një film qaj, shof serial qaj, gri qepën qaj. Ermela Osmani thotë të dua shumë edhe unë. Ona më thotë Amano Angela në knaqë për zotin, sidomos ta i vlogu ku Milo bënte si i mirë. E shikoni sa i poshtër është. E shumë i poshtër, shumë i poshtër. Ty të kanë gjarë për këtë gjatë, ty. Ti përgjigje me një pyetje tjetër që më është bërë shumë, që shumë më shkurani që doni të hapni një kanal në YouTube, edhe si ta bëni. Përgjigje shumë kollaj, do shkoni në Google ose në YouTube, edhe do shkruani how to create a YouTube channel, edhe aty do gjeni gjithë informacionet si të prodhoni një video, si ta editoni një video, si ta bëni upload një video, sepse është një procedurë shumë e madhe dhe una duhet të bëj një video veç për këtë gjë. Kështu që edhe po kur më shkruani mesazhe të më pyesni, nuk e se mundem të rit ju shkruajnë mesazh gjithë këtë procedurën, që është shumë e shumë e gjatë. Po ta kërkoni në Google, keni gjithë informacionet, ashtu filluam edhe neve, nuk dinim asgjë, nuk kishim ndim nga asnjëri, nuk na tha asnjëri si ta bëjmë, thjesht hyrëm në YouTube, hyrëm në Google e kontrolluam të gjitha. Edhe e bëmë. Qëfar ke dashur të bësh dhe qaj e bërë? Andra ime madhe, ma bëjmë, bani mend. Ka qenë të bëjmë stiliste. Desha të hynë shkollë për stiliste mode, kisha shumë qef, isha shumë e fiksuar, të trurim ishte jo edhe kishtë mbaruar, ja qaj o kokën për një vit drejt mamit e babit, e më thoshin jo, të shkosh në universitet për diçka tjetër. Nuk më thoshin jo për dhe një gjë, po ishte një universitet që duhet të paguaje, ishin lek. Në atë periudhë ishin pak më ndryshe gjërat, kriza në Greqi e gjitha e kuptoni tani. Edhe janë bërë një koqire, e dëshpëruar. Roberta më pyet ke qenë ndonjëherë tamam ta bambionde? Po, kam qenë edhe është një periudhë që dua ta haroj në jetën time, ishte atëherë kur më njohi Klajdi. Kështu më njohi Klajdi, tamam bambionde. Po të gjë fotografi nuk doja ule. Mrejtë.
kur jam lyer për herë të parë, jam lyer, lyesha që shumë e vogël, t'ju them të drejtën. E kisha shumë qejf të lyem, jam lyer që në klasë të 7, nga klasa e 7 fillova të lyem, e 6 e 7. E kisha shumë fiksim, shkoja edhe i mirja mamit çfarë produkte make-upi kishte, që mami më shumë person që nuk i përdor produktet e make-upit edhe i skadon. E kishte produkte make-upi që kur ishte bërë nuse. Po flasëm ato shekullorit. Edhe mirja ato, sheorazi edhe lyesha. Si të erdhi ideja për të krijuar kanalin tënd në YouTube? Ideja ishte shumë kollaj. Duhet të gjeja diçka që të mbushëshin ditët time, sepse po kaloja në një fazë depresioni, po kaloja në një fazë që nuk e përballoja me këtë situatën. E mos eksagjero tani, ha. Aty afër Klajdi, po nejse Klajdi nuk e përjetonte edhe nuk mundet ta kuptoj këtë gjë. E është shumë e vështirë të ndrosh vend, përveç që të ndrosh vend është shumë e vështirë mos kesh asnjë njeri afër, plus që Klajdi ka këtë lloj pune që unë detyrojmë të jem në shtëpi vet. Nuk kisha as Milon. Kështu ndjem edhe unë se kur kam një shoqëri pak më të madhe, gjithkohon shkruaj mesazhe, përgjigjem komenteve, kalon koha ime, ndjem edhe unë pak më e plotësuar që se ndjem që sikur bëj diçka, jo sikur i kot. Sa vite jetove në Greqi? Jetoja në Greqi që kur kam qenë 2 vjeç, domethënë që kur kam qenë 2 vjeç kemi vetur në Greqi, erdha këtu 23 vjeç, kështu që në Greqi kam jetuar 21 vjet. Agara më pyet, cilat janë clothing items and shoes që s'ben dot pa to. Këpucët me sa keni kuptuar janë ato të zezat që kisha veshur edhe të vlogu dje, ato Dr. Martins më kanë shpëtuar jetën për vendin që jemi këtu, pa ato nuk do jetoj më kur. Sa të prishën do shkoj edhe i ble prap, dersa për roba, ato roba që unë nuk mund të jetoj pa ato janë... Gjitha. Gjitha. Angela, ta dini unë kur... Dijoni. Kur motra e vetë i vesh në i bluz, diqka... Pse? Angela tërboat, fillon e bërë... Dijoni pak. Unë motrës të Angelës nuk i dhuroj ma asi gjatë të re. Marri diqka të Angelës të na, mërë së rëdhara, se dhe jo ka qirë t'ja marri për këta. Edhe unë knaqëm, për të t'ire qik zizë, kështu. Jam një njeri që kam shumë bezdi të madhe të më marrë gjërat e mja. E kam bezdi, është bezdi a jetës time, që t'bej tani? E kam bezdi, gjërat e mja. Po t'jo i vesh gjanat e mja, blus të mja. E dhe të motrë se vesh unë, se kam bezdi t'ja marrë, kam bezdi të mi marrë. Oh, qif qa pyetje, who is your celebrity crush of all time? Do me thënë një person celebrity që... Ti adhuron që vdes. E din kush është? Ai që banë edhe atë Sherlock. Bravo! E mbanë me! E mbas këti të shë i tjetëri. Ai që luan të Peaky Blinders. Po ata e ka crush edhe Clyde-it i pëlqen ai, kështu që okej. Po edhe unë t'isha femër. Arblona më pyet ai e bukur. Ku e di unë çfarë të them tani? Për ça jam, për ça s'jam? Varet, me çfarë shumë si më shef. Çfarë ushqimi di të gatuash më mirë? Specialiteti im është tosti. A, braho më thot, atë ndimon buri për punën të shpis mua kur i thot truri, një loj edhe kjo, kur i thot truri, kur të thot truri, jo gjithmon. Angelina më thot, vesi me i keqë i oti. Vërtet? Shopping, harxon legët. Vërtet, do me thënë. A jem muslimana po katolike, jam ortodokse. Si jam asë muslimana, asë katolike. Do me thënë jam e pakëzuar, por ortodokse. Dersa Klajt është pakëzuar? Jam katolik. A e do një vërtet njëri tjetrin? Jo. Jo. Ti është të mërë të më kanë. Për letra herë dhe kjo. Për letra, edhe pse kisha greket, erda për letra unë. E që më ka shkruajtur në greqi, si përballoj una komentet negative. E, me humor. Do njerë përgjyqem që të qesh, e do njerë përgjyqem që të ave në vendin e vetë personin që ka shkruajtur ato gjërat negative, po ka plot njerës negative dhe nuk ka problem, se nuk mund t'i pëlqej t'i gjithë njerësve, janë ata që pëlqej, janë ata që si pëlqej. Ata që kanë qarë të bëjnë me jetën e tyre, vazhdojnë me jetën e tyre e nuk meren me mua që nuk i pëlqej. Ata që nuk kanë me qarë të meren në këte jetë, rinë edhe me komentojnë mua, s'ke që ati bashkë, këshu janë njerëzit. Cili është libri dhe autori joti preferuar duke qenë se dhe ke punuar në bibliotek? Librimi preferuar është një libër grek. Ta them në greqisë dhe të rrimisht të gram arhise mja mera, do me than letra o vonua një dit. Ky i ka qenë një nga libra që mua më kanë lënë shenjë në zemrën time. Dhe kalamani tim desha t'i ve emrin e protagonistes të librit. Ana më thotë e ke menduar do njerë të vazhdosh një karirë në botën e modës? Jo, nuk do duroj aty. Ka vajza që janë super rrëlla kukla, unë thjesht të lyhem edhe dalë një vajza lezeqme, nuk jam fare për këtë punë. Sa kilogram një dhe sa e gjatë? Jam e gjatë 1.63. Sa kile jam? Jam 28 kile, po nuk do të thotë, që kam qenë gjithmonë kështu e dobet. Një këshill për jetën, nga njëherë ndihem shumë keq nga çdo gjë, jeni super çift.
mos ndihesh keq për asgjë. Kjo është këshilla ime, të ndihesh mirë për çdo gjë. Të zgjohesh në mëngjes e të thuash jam super, dita sot është super, edhe të vazhdosh me jetën tënde, si bëj unë. Lexove! Jo. Jolanda Gjini, kur jem e nerva, zdo 4 dit në muaj. A i thua Klajdit, nese do vdisja, un do martohesh me tjetër. Nese i thot po, e godet si e i thu, pse, pse s'më do ma, mua s'të pëlqej. Una do vja jo të përdor gjërat e mija, nese thot jo. Po, këtë e psikopatit të femrave. Je shumë shoqja ime, ti aty, je shumë shoqja ime që ke shkruar këtë koment. Edhe një tjetër ishte kush do më shumë ka. Të dy duam një lloj për mendimin tim. Duhet të thoshe unë, të thoshe unë të dua më shumë. A do më thon unë të dua më shumë? Ashtu duhet të thuash ti. Tani shumë më mërzite edhe ti ikesh të flesh në sallon në tavolinë, se divan s'kemi. Tani më duket se nuk të dua më shumë unë. Asuna. Po majte këtu dhe duha ma shumë. Asuna, nuk do të të mbaje këtu, ande ti ikësh. Po shtërësirë, nuk e kam pritur. Do t'ja 50 euro. Ka shumë gjërat mira të thash. Do t'ja 50 euro me ndonë. 100. Me 100. 130 ben ajo që duha të blek. Arritëm të pjesa më kritike e videos, që është pjesa që unë e Klajdi ju themi si jemi njërë. Si jemi njërë, drejtë se se mbaj me të përzatin. Ha, filloje, ha. Qovim për kujton. Jo, unë e më e menë shumë mirë. Edhe e dindi që e më e menë shumë mirë. Atërë, halla ime është martuar me Dajën e Klajdit. Kështu që ne nuk kemi asnjë lidhje nga ana e gjakut e fisit apo diçka. Kemi kushurinë të përbashkët. Në gusht isha unë në Shqipëri, ishte dhe Klajdi në Shqipëri, edhe kushuriri im doli me Klajdin. Përpara ishte ndodhur kjo gjë. Isha te shtëpia e Dajës, edhe po rria në kompjuter aty te kompjuteri i kushuririt. Edhe po shihja ca fotografi. Kur shoh unë Angelën me kushurit të jonë. Edhe t'ju tregoj që fotografia është ajo, do që është një melot, nejës. Jo, më pëlqeu. Pyta, kush është kjo vajza? Direkt halla jote. Aja është mbeska, rinë Greqi, a ne këtej, edhe është për mirë. Ka që portë pas ka kjo nuk fika këndej. Për te, të kështu është. Ajo që eshi, tha... Ku nuk shkoja unë, ande unë qdo ku shkoja në Shqipëri? Po unë nuk e dija, e pyta unë, se ty halat të qovi këtu në livelin se kur je e papame. Po më do shumë, kjo hala është hala që më ka venë edhe emrin, është mami Edit edhe i Klintit. Edhe më thot ajo, po jore, vjen, biles tha atë vit, një vit për para, sa kishte ikur, Angela. Edhe unë që bana me mendin ti, me thash, boah, s'kur ta njifja këte vajzë. Edhe u fiksova shumë, është shumë sa prita një vit edhe shkova në Shqipëri prapa staj. Edhe vazhdoj e ti tani. Klajdi nuk vinte në Shqipëri, ato vitet kishte erdhur vetëm. Po. Ndërsa unë shkoja çdo vit në Shqipëri me prindrit. Po, qysh kur më ka bërë gjyshe, kisha ko pa ardhë, se unë... Edhe Klajdi nuk e di çfarë ka bërë, ja ka thënë mamit vetë për mua, diçka, nuk e di se ki mua veti, mua më arriti në vesh. Do me thënë një vit para se ta shifja me sytë mija Klajdin, erdi kjo halla ime dhe i kishte thënë mami time që... Mora informacione. Po, edhe i kishte thënë mami time që digjo është nipi, është kjo nipi, kënde ande, që jeton një Itali, edhe që qarit letron dhe mami time dhe është interesuar Angela kënde ande, mami ime ma tha thjesht si informacion. E una po thosha qarë është kuj dëshpëruari që nuk gjenë grua në Itali edhe vjen kërkon mua këtu në Greqi, kush e di sa i dëshpëruar do jetë aji. Dhe me thënë unë me trurin ti me i kisha 0 fare Klajdin, po kërë them 0, super 0, që thosha aji nga Italia kërkon mua që do jetë këtë fare si njeri. Në atë fazë nuk e dija kush është Klajdi, asë në Panja, asë në Azi, nuk e njifja Klajdin fare. Edhe mbas një viti që ndodhën këto gjëra, do me them paka shumë, vajta prapë në gushtu në Shqipëri, erdi dhe Klajdi në Shqipëri. Po caktova datët, se këte herë dija qarë datët dojë. Se me që unë mora informacione, më kanë thënë datët që do vijin të Angela, kupton? Imaginoni. Ne, se doli me kushuririn Klajdi, una nuk e dija... E dija se dija që kërë dhërë ti nuk e mbaj mend, e dija ose në dija. Jo, ti nuk e dija, thjesht kur arrita, unë i them kushurir, ti thëve, su në dija që Angela rinë të në Tiranë. E i thash, po që mbajmë ne këtu në Elbasane, nuk kemi që të shofime, shkoj mbajmë në gjiro në Tiranë. Po mi, ishte kushurir i preferu me Angelas që
shkojnë bashkë të dy në muhabet, se ne janë pak a shumë njëtën mosh. Edhe i thotë ky po vinë Tirana, ne këte, jam e kushurin time. E për mi Angela që i the ti, po pa. A mund vje edhe unë me ju, që të rinë bashkë? Ja, më tha vetë, Klinti, do vishë edhe në shpotë, edhe unë vje, vetë isha në Tirana, nuk ka si kisha do një shoqërit madhe, e me prindri. E më thotë më kushurin, më thotë, a ke besdi po vinë edhe Angela? Jo, dhe shumë ka, pse ke besdi? Ne, se ki... Kjo kushurir jo nuk deshte të futeshe në mes për këtë gjara. Nuk qëndron të ishkrejt. Nuk qëndron të fare. Po unë nuk isha të nisi me taku se nuk e... Klajdi nuk ishte si dje tjetër, una në atë fas nuk di asja. E ne i si dollim, erdi në mamori Klajdi në shpi. Edhe vajtëm të Tajvani. Njerë më pjeste dhe ishte shumë komunikus edhe okej. Okay, diçka normale. E po fliste shumë për Italinë edhe fliste shumë që unë haj peshkun e mirë e njerën e tjetër. E në unë me trurën tim të shumë. O zot sa port ka ky që flet për restorantet e për peshkun. Se unë isha në një fast jetës time studente që me zorë ke lek të pish një kafe. Edhe Greqia shumë ndryshe se Italia, në Greqi njerëzit janë shumë të thjesht, vishen më thjesht, nuk intereson markat, firma, ndërsa që kur kam erdhur këtu kam kuptuar që njerëzit kërkojnë shumë luksin. Nuk isha port, thasht thjesht. Jo, jo, nuk ishe. Cila është ushqimi jot preferuar, pyetja. Nuk ishe. Edhe un haj më pëlqen për shembull kjo gjë. Po Klajdi të sqaronte ushqimin e vet të preferuar, që për mua ato as nuk i kisha dëgjuar se Klajdi ka një punë që do s'do shko në restorante të mira me klientët. Edhe din të ushqimet, edhe din të prezentoj veten, ndërsa un isha në një fazë jetës time që sa kisha mbaruar gjimnazin, gjithë këto gjëra që më thosh se Klajdi më dukesh shumë out of space për mua, do me thënë që qërë është kjo tipi që shkon për restorante dhe flet për nësa grade do në mishin ose peshkun ose do me thënë kjo tipi që njef nga verat edhe korporositik e keni këte po këte po atë edhe i thoshin ata jo si kemi këte i thoshin unë që në bënë si interesant, kjo letë marrë një bëpëste dysha të kuptoni, e ishte këshu të truri. Unë kisha thjesht komunikimin me Angel, po nuk ashtë se takohemi shumë, edhe i kemi lanës me thënë njani me tjetërin një përshtypjet mirë, se mu kjo mla përshtypjet mirë, u bandi qik gjeloze që isha të herë, për mua. Pse? Po u baje qik gjeloze për mua, u baje, se unë, qa baje, baje lujën time, normalik, ne baje... Po mërë unë gjeloze për ty? Kur mu shpu goma, zemra. Edhe? E se kujton atë natë? Jo, e kujton që të është shpuar goma, po që lidhje ka? Po ishe bacheloze, ti se nuk dilja nuk vjen diskotek me ty me Klinti, po dilja me atë kushuririn tjetër. E, Klajdi kishte mbyllur pushime në Sarand. Kishte mbyllur pushime në Sarand, ki desha tria një avë, po nejta tre dit. Ishte një dash me kushuririn të Angelës. E që tri e që i ka afer me Angelën, banë që mos me që tri afer Angelës, edhe atë nate më thonë ato po desha, e cëllë ti ndasëm se nuk isha pa atëherë, ndasëm shqiptare, atë nate kemi njetë si me thonë, po të njetën tavolin, komunikoshim, vazhdoshim, deri ditën që u ktheva në Itali. Do me thënë, nuk ndodhe asgjë, Klajdi nuk ka se më tha diçka, su nuk i thash diçka. Se ishim larkë, edhe fatikisht ishte diçka me ndoshim që nuk bashë, që una i pari, se thua, ajo është në Greqi, unë jam Itali, thëm njani me tjetër, që unë ma tepër, me vetën time se. Ate gushtin që u takuam, që dollëm njerën tjerë, nuk më kishte them Klajdi që unë të pëlqej ty, ose ti them unë, edhe nuk e se mendoj aqë shumë në trurin tim në atë periudhë. Po, pastaj, kur Klajdi u kthe në Itali, gjeti një mënyrë të filloj të më shkruaj mesazhe. Edhe vendosa. Edhe ma tha, e pastaj i thash edhe unë që okej, edhe ti mua më kelem për shtypjet mirë. Edhe si doja bëjmë, që jemi shumë largë, unë kisha 3 vjetë akoma universitet, 3 vjetë e gjysëm akoma universitet. Prindri tim nuk deshin fare, zero, që unë të lidesha me Klajdin. Se thoshin ku do shkoshti atje, edhe ja shumë larkë, edhe nuk bën këto gjëra. Plus se halla ime është e martuar me dajën e Klajdit. E thoshin do bëhemi dy herë krushin, edhe ndodhën konflikte, edhe nuk të le me këndande luft e vërtet. Edhe daja e Klajdit me hallën time nuk deshin, jo që nuk deshin, po që thoshin mund të ndodhën konflikte edhe gjëra të këtilla. Edhe në përgjithësi një lëmsh, prapë së prapë në u lidhëm, i thash prindërve dëgjoni doni zdoni unë do lidhëm, ja thash troq, e kuptuam që ishte imbaruar si muhabet, Klajdi erdi për vitin e ri në Greqi, e kishim mbyllur pushimet
tona, po ndenë ti në shpi, i la shumë për shtypje të mirë prindrëve të mi, sepse nuk e njifnin, edhe mund të them që ishin shumë okej në bas takimit të tyre që folën kënde ande, ishin shumë okej me Clyde-in, nuk ishin probleme, i vetëmi problemi ishte kjo largësia, që kemi jetuar 4 vjetë largë njeri tjetrit, edhe ashe vështirë, po nuk është e pa arritshme, edhe që e di që janë e vajzat të tjera që kanë histori të ngjashme me tonën, janë shumë ato vajzat, e bëni thjesht durim, e ti keni besim personit tjetër, normale që do ekzistojë xhelozia. E mos u mërzisni, do arrit dita që do jeni bashkë, do jetë më keq kur të jeni bashkë se do ziheni gjithkohë, se burri nuk çon, nuk heq këpucët e të bën pis shtëpinë. Edhe nuk të gatuan, edhe nuk të nxjerr për shopping. Kështu që jemi bashkë edhe jemi shumë mirë. E kisha ishim patur edhe vështirësi tona, që janë normale. I te i kalojmë të gjitha. Nuk është diçka kaq serioze për ne, sepse më shumë rëndësi ka njëri tjetri. Edhe kështu jemi një orë, tani e dini edhe sekretin tonë. Edhe po ju ka pëlqyer kjo historia, mos harroni të na bëni një like, një koment, edhe subscribe të bëni që të shikoni edhe videot e ardhshme. Edhe neve do shihemi nesër edhe ju puthim. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.